Profeti i nderuar alayhis salatu wassalam shprehet se e plaku surja Hud, e cila përmban edhe ajetin "Fastaqim kama umirt", qëndro në të drejtë, vepro veç drejt ashtu sikurse je urdhëruar. Natyrisht që qëllimi e për mi çdo besimtari duhet të jetë synimi për t'u afruar sa më shumë horizontit në të cilin ka jetuar profeti. Kjo është mjaft e vështirë, por nëse arrin ta kthej në pjesë të natyrës së vet, duke ushtruar vazhdimisht nëpërmjet veprave dhe adhurimeve shtesë, njeriu do të mund t'i kryejë më lehtësisht përgjegjësitë e ngarkuara për jetës. Në fakt mund thuhet se ky është edhe një ndër funksionet e adhurimeve shtesë. Për shembull, agjërimi përgjatë plot 30 ditëve të nxehta dhe të mbytyse të Ramazanit, gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, mundet edhe t'i duket e vështirë njeriu. Mirpo sikurse e dini, profeti ka këshilluar besimtarët që të agjërojnë shtesë, veç ditëve të hëna dhe të enjte të çdo jave, por edhe në ditën e 13, 14 dhe 15 të çdo muaji. Kështu dikush që do ta mësoj veten duke agjëruar gjatë kësaj ditësh më të shkurtra dhe më të freskëta, do të jetë më i fortë përballë urisë dhe etjes së ditëve më të nxehta dhe më të gjata, çka me lejen dhe ndihmën e Allahut do të mund ta kryej më lehtë këtë adhurim të detyrueshëm. Po ashtu e njëjta gjë vlen edhe për adhurimin e zakatit. Islami ka urdhëruar dhënien e zakatit dhe të pasurisë të zotëruar nga njeriu, diku të 40, diku të 20, diku të 10. Mirpo, dikush që nuk e ka mësuar veten që t'i jap nga pak, qoftë edhe si zakat, mund ta ketë të vështirë që të kryejë detyrën e tij të përvitshme. Ashtu siç ai që e ka mësuar veten duke ndarë pak nga pak prej pasurisë së vet, edhe me të tjerët, e që për më tepër e ka mësuar edhe egon me diçka të tillë, nuk do ta ketë fare të vështirë për vullnetin e tij që t'i jap të plot zekatin e ti. Po kështu ai që e ka mësuar vetën të kryej adhurime shtesë në pjesë të kohës kur është më lirë, e ka më të lehtë që ti ka përsëri të gjithë pengesat që mund t'i shfaqen egos të ti, nërsa i duhet për shembull të fali namazin sabaut. Profeti alayhis salam shprehet kështu në hadith: Allahu i ka dhënë çdo profeti një dëshirë, një kërkesë, ose në shqip mund të përkthehet një pasion. Nërsa pasioni im është namazi, thot profeti Muhammed a.s. Si që merë një kënaqësi nga plotësimi dëshirave tuaja trupore dhe unë marë kënaqësi nga adhurimi Zotit tim. Ja, pra qëllimi i çdo besimtari musliman duhet jetë pikërisht rrokja e një horizontit të tillë të botëkuptimit fetar. Në fakt, jo çdo kush mund të arrijë një majtë të tillë, por edhe të qenit një rrugë të tillë është një tjetër virtyt. Allahu xhaleshanahu do t'i quajë adhurimet të gjithë përpjekjet e bëra në emër të tij, dhe kështu do t'i arrisë atë gradën këtij njeriu. Të njëjtin kënd vështrim mund të përdorim edhe për veprimet negative prej të cilave duhet që të largohemi një çast më parë. Për shembull, një njeri mund edhe ta ketë të vështirë për një çast që ta përdor plotësisht vullnetin e tij përballë ndonjë pune të shëmtuar dhe të ndaluar, deri të cilës e tërheq egoja apo dëshirat e tij. Mirpo nëse ai përpiqet të jetojë një jetë të mbyllur ka shi çdo veprimi të ndaluar, qoftë i vogël ai i madh, dhe nëse arrin që këtë ta kthejë në një qasje të pandarë të natyrës së vet, me lejë dhe ndimin e Allahut, edhe kur të përballet me punë të këqija apo të shëmtuara, mund ta kapërcejë me lehtësi edhe atë pengesë. Të njëjtën gjë mund të themi edhe mbi marrëdhëniet e njerëzit me njerëz të tjerë. Për shembull, nëse një njeri nuk e ka kthyer në pjesë të karakterit të tij cilësinë e bukur të respektimit dhe përkrahjes së çdo kujt, që nuk i buzëqesh dot çdo kujt, që nuk e ndihmon dot dhe nuk i gostit dot me gjëra nga më të mira edhe të tjerët, nëse një ditë përballet me një situatë jo dhe aq të këndshme, mund të shfaqë reagim të ashpër ndaj njerëzve dhe mund të fillojë të mbush zemrën me urrejtje. Kësaj, adhurimet e të gjithë llojeve na ndihmojnë ne të forcojmë vullnetin dhe të përftojmë për herën më tepër dimensione pozitive karakterit tonë.